Ekipin olimpik nuk do t'a lëshoj Duarthat para se të marrë rrugë për në Tokyo. Sportistëve që do të përfaqësojnë Serbin në lojrat olimpike, presidenti këtij shteti Aleksandar Vučić u adërzoi flamurin shtetror. Por për dy prej tyre, garuese në taekwondo Milica Mandić dhe judisten Marica Perišić, e cila ishte mposhtur nga Nora Gjakova, ai pati edhe një porosi. Ajo ka të bëj pikrisht me mundësinë e ballafaqimit me sportistët kosovarë. Bavite se sportom i samo svoj posao radite i ne brinite. Ju jeni sportist, fitoni ose humni, mos u brengosni, ne do të jemi me ju. Ne nuk do të kërkojmë nga ju të ndërmerrni aksione politike, ne do t'ju përkrojmë dhe nuk do të kërkojmë nga ju të mos dini në podium ose të mos përballeni nëse do të ballafaqoheni me garuesit nga e ashtu quajtura Kosovë. Ne politikanët do të merremi me këtë. Kjo deklaratë presidentit serb dallon për 180 shkallë nga ajo e 3 viteve më parë. Humbje ndaj shqiptarëve, atko ai e kishte goxha problem. Andaj kërkonte fitoren e futbollistëve serb në kampionatin botror ndaj Zvicrës, për të cilën luanin 3 shqiptarë me prejardhje nga Kosova e 2 nga Maqedonia e Veriut. A podrazumeva se da Kuptohet, duhet të fitoni thellë, sidomos kundër Zvicrës. Fjala nuk i shkoi në vend. Helvetikët fituan pikrisht me golat e Granit Xhakës dhe Xherdan Shaqirit, të cilët festuan duke formuar Shqiponien me duar. Kjo nuk i pëlqeu Vučićit. Mendoj se zor të kemi qenë ndonjëherë më të pikluar, por askë nuk i kemi fyer. Lojrat olimpike do të mbahen nga 23 korriku deri më 8 gusht në Tokyo. Në të kaluarat, në Soshi të Rusisë dhe Rio të Brazilit, flamuri kosovari ishte ngritur më lart se ai i vendeve Nikosire që nuk janë njohin pavarësinë, dhe atë pikrisht fal judisteve.